Mesela elinde rotalı çıkmış, nakledi sabah ondan da alem tek. Kim o ayı madarişse, tek mönür asası respektör et Ramazani. Por edhe tek çeshtje që lidhen me një imazh media, e në meze, sepse kam kryetarin e kësaj shoqate shumë aktive në Shqipëri, që ka vite e vite që ne vena sjell një pamje tjetër të realitetit shqiptar, zotin Astrid Mëmija, nëse me nështutu. Ministër Gjeta. Jequar më thejë në orën 3. Neve të mesjako kemi një ndjeshmëri dhe kemi një respekt shumë të madhë për gjithë besimtarët musliman, për atë që sakrifikojnë dhe kështu. Jeni një ndër njerëzit që e respektojnë shumë Ramazanin. Çdo sot. Unë kam marrë që në 79 në Tiranë faktikisht, por tradita familjes time genetike është besimi edhe nga pjesa e babës edhe nga pjesa e nënës, sepse i pari im, kushëri im, ka qenë Selim Efendi Gashi, Ibrahim i mia, që ka marruar 23-shin teologji në Stambol, ka qenë me mbi 5 gjutë huja, i cili drejtoj gjamin e tropojes, ishte imam i tropojes, drejtoj medreses në Tiran, ishte imam në Kavaj, Durs, Vlor, dhe mbi 5 gjutë huja e zëtronte, lodhi folkloristike në krejtë vërju të Shqipërisë, ishte një personalitet i arzakonshëm, dhe na ka ushqyer historikisht edhe pse në regjimin e kaluar ne kemi besuar. Njëkohësisht për aktivitetin e tij patriotik vetar në vitet 30 ai ishte një nga personalitetet më shkruar të komunitetit musliman shqiptar, por pas lejimit me prishjet e kishave dhe xhamive sistemi regjimi i Rogjës e bukur si 3 herë. Dhe faktikisht vjet 90 orë u vlerësua me çmimin e imazhit shqiptar për harmoninë e bashkëtesën vetare. Pse përdora këtë rast? Kjo është rasti nga pjesa e ime. Pjesa e nënës, unë jam edhe një për Haxhizek Biberit. Haxhizek Biberi ka kriju lidhjen e pjesë pasi dështoj lidhja për zënjit që u shpërnda në 1899 dhe edhe a ishte një njëri që ishe bejt kombit, harmonisë vetare, bashkëtesës vetare, sepse unë nuk e pëlqej të thuhet tolerancë. Një nga virtytet kryesore të kombit shqiptar është bashkëtesa dhe harmonia. Shumë bukur, jo tolerancë. Shumë në histori, që të pelazgjet, e deri në ditët e sotme, ne njihem për këtë harmoni e bashkëtesë vetare. Pa, ky është trendi, ky është diamanti i kombit shqiptar, dhe këtë diamant e Enver Hoxha dhe sistemi i kaluar e zhduku. Pikrisht, besimi njerëzit tek një hyni, tek Zoti, se Zoti është vetëm një, është energjia pozitive dhe kërkon një ngritje të brendshme shpirtërore dhe pa ngritje shpirtërore s'mund vinë edhe të mirat e tjera. Dhe unë her pas here i kam shërbyer rritit që është një nga rritet kryesore agjerimi dhe e maj me kënaqësi dhe që në fëmijë ne kemi besuar tek Zoti dhe kemi shërbyer Zotit. Dhe faktikisht aty njeriu gjen veten shprehet lirshëm para Zotit ndjehet më mirë. Pikrisht kjo bën dallimin edhe mes ateizmit, marksizëm-leninizmit, internacionalizmit dhe të djathtes. Pra e djathta doktrina e djathtë i herë së pari kanë Zotin, familjen, shoqërinë, kombin dhe Zotin. Në këtë filozofi, në një Zot, ne edhe dje si Federatë e Paqes Universale patëm një organizim në Muzeun Historik ditën e kombëtare të familjes. Gjëja kryesore e kombit shqiptar është familja. Qose ka ekzistuar Common Law në 1215-ën, Magna Carta në Angli, kombi shqiptar ka pas kanunin Lekdukagjinit dhe kanunin Labris, sulit, 8 kanune që kanë rujt genin dhe familjen. Tu kanë ardhur qindra dhe jetra pushtues, kanë ardhur shkuar, familja është rujtur. Pse përdori këtë argument? Familja është e shenjtë, tempulli gjithçka është familja. Gjëja më hyjnore është familja. Trashëgimtari është gjëja më kryesore. Po çfarë po ndodh? Që nga 90-ta deri sot mas një sistemi të mbyllur, hermetik, kur nuk dihe se kush ishte i pari as i dyti, filloi demokracia. Proceset demokratike her pas here patën rënjet dhe ngritjet e uljet e tyre. Por sidomos vitet këto 5 vitet e fundit është një goditje deri 10 vitet e fundit, një goditje e jashtëzakonshme e familjes. Media shqiptare po godet familjen. Është shumë vështirë që ti jesh familjarisht në shtëpi dhe të shikosh disa emisione dhe ja, unë për të marrë një shembull se do të dëgjosh më atë.
Parashikoj sa e bën këto festat e ortodoksëve në Shqipëri, neve kemi një breshëri në media. Media të organizojnë emisione, organizojnë nga gjëra nga më të ndryshme, që të drisht, bëhet e dita e ditë Ramazani, dhe asë në televizion në cilë asë në vlakë. E vërë e këtë diferencë, gjithat PR që i bërë një peshkopi rusë, që u të rënditë në thonë. Ne kemë pas një traditë që deri në para 5 vjetës, thuaj që shtroj i ftar ky, shtroj i ftar ky, po thuaj dhe në në lafën televizor. Tani, qëfar ka ndodhur në këto 5 vjetë? Sigurisht, ose qëfar të vëndodhë tani me media? Ne para 3 vjetës organizuam një simpozium shkencor, konferenë shkencore të Akademia Shkencave, dhe ka të mthirë të dy fetë katër komunitetet. Bektashi, musliman, ortodoks dhe katolik. Gjithë përfaqësues kryesor të trevave shqiptare dhe televizori Natko News 24 dha live për 2 orë rresht komplet konferencën shkencore. Faktikisht media ka filluar të godas psikologjikisht Shqipërinë, kombin shqiptar. Dhe ku ka gjetë këtë goditje? Duke ngrit atë që është antivlerë. Duke ngrit antivlerën në shërbimet ndaj Zotit, në shërbimet ndaj njeriu. Në çdo aspekt, media kryesore shqiptare, me emisionet që nuk mund të shikohen, me brikbrallet të ndryshme, ne jemi në një fazë që nuk mund të fotokopiojmë modelet e fundit të Evropës ose të perëndimit. Ne duhet të instalohemi në standardet kryesore të perëndimit, por duke ruajtur brendin shqiptar të kombit shqiptar. Nuk mund të kërkojmë ne, tashmë kanë filluar dhe një teori që biznesmen, ne që është bërë Trump i biznes, është bërë president, gjithë donë biznesmen të bëhen të mëdhej. Profesioni dhe rujtja e medjes në profesion, rujtja e specialistëve, argumenti pjesë pas pjese, i rubrikave, i etikës, nuk e di se si funksionon agjencia e medjes, autoriteti medjes audiovizive, një absolute, është shumë e vështirë që një familje normale, një familje edukuar, një familje me standarde kombëtare dhe perëndimore të shohë emisionet të ndryshme që shfaqen në medjen shqiptare. Unë për veten time shikoj televizionin e Kosovës, RTV21, RTK-n, televizionin Kosova, pse? Sepse këto emisionet janë bërë lajme non-stop 24 orë, dhe në çfarë është lajmi? Lajmi kryesor është kronika e zezë, vjedhja, vrasja, krimi. Pra ka ik imazhi pozitiviteti, diplomacia kulturore, diplomacia publike, ka ik imazhi për të krijuar që të brezili, që të fëmia, për të krijuar një pozitivitet për këtë kulturë shqiptare dhe globale, por kryesisht i herë duhet njihem me Shqipërinë, me kombin shqiptar, me këto vlera të jashtëzakonshme, me qindra e mira janë miq që kërkojnë të vinë në Shqipëri, intelektual të niveleve perëndimore, Zvicër, Gjermani, por kur shohin se si funksionon gjithçka këtu në mënyrë aty qëllimshme, a një ante, të paditur njëra nga këtë dyja është absolute. Media, sot për sot, është në krizën më të madhe. Propaganda ka filluar edhe një herë si në vitet e para 90, ka filluar edhe një herë si në vitet e para 90 dhe më vjen shumë keq si kryeministri Edi Rama është një nga nismetarët dhe kontributorët kryesorë të kësaj propagande. Nuk mund të thojmë që ekziston një propagandë e zezë si në kohën e Gjithjerit të Ngërhorës, por është një propagandë minus gri, pra është afër të zezës faktikisht që përfshin trurin, memorin e shqiptarëve, po bën lavazh brezi tri. Brezi i sot nuk mendon gjatë tjetër për se si të lvizit të mendoj të ikin, nuk ti mos rrinë në këtë Shqipëri, në këtë vend të mrekullueshëm, me gjitha bukuritë e Zotit, me 428 km bregdet, me mbi 320 ditë gjill, me tyllin, fushën, detin për një orë nga dajti shkon në dors, me mrekullit, me studim, sidomos me anën historisë, studimet arkeologjike, kultura, po shemen çdo ditë, po shemen piktorët e mëdhaj, skulptorët e mëdhaj, Onufri, Shpataraku, Lezi Zeografi, duan gjithçka sot të përshkatrohet. Një ministri i kulturës që funksionon fare, është një ministri që nuk është një bord atje që vendosin për projektet, një absolutës në është hapur dera, në një kohë që ne jemi imazhi 2008 që i morëm ato ikona të kombit shqiptar që janë bi 60 milion euro, dhe ai person që s'kishte lek për buk,
Unë në atë kohë kam marrë 115.000 lek të vjetra, 15-qin, të Partia Demokratike, 100.000 lek ja kam dhonë ati Gjergj Thimës për t'i sjellë ato nga Koça, i ka sjellë me makinë të kohës kaluar, ato ikona që rritën që janë miliona, vlerë numizmatike e pa funde, e kombi shqiptar, pra e qytë Onufri dhe Ministria e Kulturës. Sigurisht, drejtuar edhe inicius si gjithë shka janështë e drama, sepse a janështë i dështuar, arritit i mledhi dhe sot nuk dihet fati i një kulture që edhe në Muzeu i Luvrit, Muzeu Dërsej i Parisit do kishte gjelozi për atë. Ne kishim mendu të hapim një muze si imazh shqiptar me këte ikonografi dhe të shëtisnim në gjithë Ballkan për të thonë që edhe ortodoksia shqiptare ndryshon nga ortodoksia fanatike tjetër. Është një ortodoksi me qytetruar, me kultivuar, që ka shërbyer deri në princë të rëndor që në para historie dhe në ditës sotme. Është një gen që gjithmonë kanë zirë figurat mëdha, kanë zirë Nën Terezë, kanë zirë Ferit Murat, kanë zirë tek shpirti Nën Terezën, tek shkenca Ferit Muratin. Pra nuk del rastisht, kanë zirë Justinianin, kanë zirë Konstantina, nuk del rastisht një personalitet me vlera mbi kontra mbi nacionale, po spati një gen të brendshëm, po spati një linjë hynore. Ne jemi kombë hynore, sepse ne jemi të fjalë të gjuntë në naturale trujtura, si që thot Konica. Konica është i madhë për gjuhë naturale, që thot Shqipëri, Shqipja është një gjuhë naturale. Kur fliten morfemat, shkronjat e shkurta, ato janë fjalët që të rëgojnë që kemë lidhje hynore. Sigurisht, kjo goditje është bërë dhe nga Edi bashkë me ministrin, se nuk duhet t'ja kujtoj as emrin ministres kulturë, sepse është zonë dhe nuk mund t'a përmendi, por nuk ka hap asnjë dritare për vizionet e çarmës. Kanë dalë me atë që do bëjnë një takim mes Shqipërisë e Kosovës. Faktikisht, takimin e kulturës mes Shqipërisë dhe Kosovës e kanë bërë ministrat, ku ishte ministre Bujar Leska dhe Asit Hajçina në Kosovë. Është bërë përpara. Forumi i imazhit shqiptar ka bërë her pas here, ka bërë organizimet mbar kombëtare dhe ka bërë samite, para samitit të fotokopiuar kopje keqe e dramës. E drama ka kopjuar edhe do të treduar që nxjerr aty tek të klogoj ati. E drama ka kopjuar, sepse dorën dhe plame ne kembu në 2008, historinë e kombit shqiptar, 27 metra billboarder, demne dhe 10 metra 27 gjatë dhe 10 metra gjys, 300 metra 4 orë në palatin e kongreseve. Kemi zhvilluar festivalin ndërkombëtar diplomacia publike promovimi i vlerave dhe aty kemi nxjerr për herë të parë pllamen shqiptare që është edhe këtu pllamen Shqipëri-Kosovë-Maqedoni kombi ne e kemi nxjerr dhe ai po përdor tre pllamet që ka kuqezi dhe të bardh është logoja e imazhit shqiptar. Pra, e drama edhe në pikturë është i dështuar dhe unë edhe herë tjetër në takimin tjetër unë u paralajmërova se e drama nuk bëhet si veprim normal, dhe në qofë se bëdhe për normal, a i duhet të gjykohet dhe duhet të bëhet një dosje. Të shtimi i fundi që ishte me gazetaren, shumë opinionet të ndryshme në mediet sociale, në rjetet sociale, kishte nga ma të ndryshet interpretimet, jo e guzimës me gazetarja, jo trime, jo të këshu duhet, faktikisht, gazetarja nuk ishte as e guzimës, as e trimshme, gazetarja ishte profesionale, dhe njëri u profesional është trim dhe i guzimëshem, dhe din të anonqoj atë që e thot. Ajo, u këmguli dhe ku dështoj e drama që iku nga konferenca. A i, së kur trinte, do ishte problem, por mos qëndrimi, veprimi anormal, ishte tamon normal, për sepse njetër e vetë nuk bën veprimi normale. A i u zu ngusht kur gazetarja e goditi shkencërisht, kur foli për propagandën, gazetarja bën të pytje dhe sigurisht, gazetarja bën pyetje dhe përfaqësues si duhet ja përgjigjen. Përgjigja nuk varet nga gazetari, por ndryshimi ishte se ky u përgjigj me kundra pyetje. Se dihet se ka pyetje të mbyllur, pyetje të hapur dhe pyetje retorike. Maksimumi i detit gjysmë pyetje retorike shkonte ajo që gazetarja këngulte tek pyetja për ministra. Kuse e drama kur ministri u tha po bën propagandë. Detaj kryesor ishte që gazetarja kapi që s'është propagandë dhe duke u goditur intelektualisht ai iku. Kemi një çudi që unë nuk mund dalë pa përmendur zoti me mirë do diskutoj me ty asë bashkohës. Është çmendur, është i lotur psikikisht apo nuk e di. Çfarë ishte ai reagimi pas një konfliktit? Sepse ai ishte ojtë i pagur nga Rama, ose i çmendur, ose i tyre spital,
një sulm që i kishte bërë kësaj gazetare, ishte shumë i vështirë. Çfarë ka ndodhur? Njeriu me kohën e me hapësirën ndryshon, domethënë në kohën e hapësirë njeriu ndryshon. Pastaj edhe vitet bën. Çfarë ti bën më shumë për gjatë? Demokratike i zot njëtë që lështë, qëfar mund tjetë më shumë se ka? Vitet bëjnë punën e vetë. Pastaj, në përgjithësi, kjo është problemi që unë e kom shumë më rakt edhe du të atëmë që më dha rasti që shumë personalitete nivellit të parë të elites politike shqiptare të këtyre 30 viteve, ish president, ish ministra, ish deputet, shpesh herë dalin e thasin e godasin politike në 30 vjeqare. Ata kanë qenë aty. Unë nuk e di se si mund, se si dalin ata në konferenca, si dojime, ata në lanë radhe neve që si mi provuar. Është si puna shkencës dhe historisë. Para viteve 90 kanë qenë akademikët që për një thirur, me urdhër të ndërhorë se vinin, si pas një akademiku që më është shprehur vetë, vinin delegacioni huaj nga vendet lindore dhe ishin doktor shkencash. Me një urdhër, të ndërhorë që janë bërë gjerë dhe doktor shkencash. Dhe vetëm ta ka qenë një nga mirëdita, të gjithë kanë qenë të pjesës Tiranë e poshtë. Me një urdhër pra janë bërë, dhe pikrisht, tani, këta historion, këta akademik, tash i donë të bëjnë ribotimet e veprave tyre për të bërë historinë tjetër të vërtet. Tani, këte historinë e vërtet u alon brezave të ri, që janë specializuar në përëndin, që njohin osmanishtën, që njohin latinishtën, që njohin greqishtën e vjetër, që njohin gjutë e vjetra, tu alëm atyre të abonë. Kështu është edhe politika. Politika në demokraci nuk është monopol. As në biznes nuk ka monopol edhe demokracia nuk funksionon njëra, në njëtën në rrafsh. A i personalitet që është provuar, dyher, një mandat, ka 3-4 mandate, duhet kur të dështoj mos të godas politikën, paktën të rri të mbroj atë politikë që ka bërë vetë. Por, të gjithë dalin konferenca, simpoziume, dalin medje, dhe të gjithë kanë qenë të parë, unë nuk e di ku janë kohët një president, që thotë nuk ka funksionuar politika, ku ke qenë president, minimalisht 50. Pra, ky loj politikani në Shqipëri, duhet të marë fund në opinionet, sepse të orientën opinionin. Kur bërtasin, për politik, jo të rregull 30 vjeçare, diplomat, ambasador, politikan, kryetar partish, atëherë kush si do veproj elita që janë me qindra mira intelektual në Shqipëri dhe në mbarku mbi shqiptar, si do veproj kush s'ka asnjë dritare për të dhënë vizionet dhe mendimet e tyre, ne duhet në mënyrë absolute të promovojmë gjithë ato vlera, gjithë ato personalitete dhe emra, që janë burimet njërzore, sepse programin e bën njëri. Ma ndullë këtë intervjist me konkluzionin të tënë. Programet, gjithë shka për mu është burimi njërzor, arritjet e nivelit intelektual, arritjet e thithjes së burimet njërzore. E djathëta shqiptarët janë të djathë, nuk janë të majtë, është teoria më e negative, më dashakeqe që shqiptarët janë majtë. Shqiptarët janë të djathë, sepse shqiptarët genetikisht janë komtarë. Shqiptarët edhe kur kanë pas pushtus, kanë pas status të veçantë, që me pushtimin e Romëve, Bizantit, Turqisë deri më sot. Pra, janë vertikal komtarë, janë hynuar sepse kanë besu historikisht në Zot, dhe ne modelim dhe pikrisht ne ndajmë nga turma me harmoninë bashkëtesën fetare. Dhe kjo tregon se hynuar ata që duan kombin, familjen janë të djathtë, dhe duke i marrë gjitha familjen në Shqipëri, nuk ka asnjë familje pinjoll, pyrmo, pastërtisht 100% të majtë nga gjaku i nanës dhe gjaku i babës. Pra, dhe në përgjithësi, shqiptarët kanë kontribuar në perandorit drejtuese dhe kanë zirë figura më dha personalitetet shura në gjithë botë. Tani, një madhë i vogël, shqiptarë ku do t'jenë, jashtë në diasporë, në Shqipëri, që kanë njerëz miqtë e vetë, duhet t'i bëjnë thirrje, që me lule, me paqe, me të gjitha nevojat të godasin këtë sistem tashmë që ka goditur imazhin shqiptar në botë. Duhet godit këtë qeveri, ky pushtet, i zhytur deri kur s'ka më, nuk ka njeri në botë që nuk e din që e njeh Shqipërinë e se nga tëra Albania me Almania, që nuk e din se në Shqipëria ka pas një minister përfajsus, një përfajsus të ashashit, një përfajsus kokainës, një përfajsus të gjitha pushtërsive dhe nivele tjera që nuk më lejon etika e gjërimit të përdor, kanë drejtuar dhe gjithë sot janë të bindur që kjo qeveri, bashkë me gjithë
pjestar të tjerë që nga niveli më i ulët e më i lartë drejtohen në mënyrë specifike të veçantë si me magji nga Edwin Krystaç Rama. Dhe pjesa tjetër edhe trashëgimia e tij për veçkënimet që ka bërë, por dhe lidhjet e padukshme që paska pas genetikisht jashtë shqiptarofob siç i quajun, bën atë që shqiptarofobët kanë marrë ajë të pastër këto vite dhe na kanë heqë ne ajin e oksigjenin shqiptar. Tani është koha që shqiptarofobët të largohen, të ikin dhe mos të rrinë më në drejtimin e shtetit shqiptar që veri shqiptar. Ka vite që këta po bëjnë negociata që shqiptarët në çdo moment, që në Kosovë, Maqedoni, Mazi, në gjitha pjesë, Çamri, në gjitha pjesë e territorit shqiptare, të instalojnë në politikë dhe në ekzekutivë dhe në biznes element anti-shqiptar, pra shqiptarofob, të mbështesin njëri tjetrin dhe me një medie të dukshme dhe të padukshme, me anonimat, me arritje sponsorizimesh, konferenca, simpoziumesh për të goditur dhe me një opinion, me një propagandë, agitacione propagandë si në kohën e më parme, të berjes e të Gebelsit. Shpinë shtinë, tavolinë, vdekje, në lindje, gjithku bën një propagandë që shqiptarët janë të mojtë, që Shqipëria zbëhet, jo, Shqipëria bëhet kur të shkojnë burimet njërzore në vend. Çdo grup mund bëjë një program, sepse ka se tëna janë partit e majta djata, ne hymë Google i qatë gjitha programet, nuk është problem për të bënë programin, nuk është problemi i maj ma dhe është me implementu, me gjithë vizionet për të ardhën mas 10 vjeç, ku dhe Shqipëria mas 20 vjeç, dhe me gjithë burimet njërzore, pa konsumura, nuk mund dali një ish minister hymë Google e fletë për korupcionin, është e të mershme. Aja është arab shkrujt, mos pëk se bëhësh me boj, dhe gjithë shkojnë e prekën është vërtet, asë është vërtet. Frances tonë, s'ke ty the pu mua, son mua, ty le the kontra mua, qa bëti për mua, pa mpyt mua, ty e bë kundra meje. Dhe, du të mbëll, me të madhin të Bukurest, të mbi natyra e shkruan, thot, kur jam në breg, të detit të të shof, të qëranit shof një anje, duku mbytur me njerëz atje, knaqem, thot, sepse, knaqem, thot, se po mbytet tania. Nuk knaqem me fatkesin e njerëzit, që po mbytet, po se jam jashtë rrezikut, jam jashtë kësaj anije vetë. Ne jemi jashtë anijes, janë me qindra mira, shqiptare, miliona, populli thjesht, qytetar, intelektual me 10 mira, në universitetet mbarkombëtare, dhe në perëndim që janë jashtë kësaj anije, ne jemi në brek, ne peshojmë anijen që po mbytet, ne gajasim i sqeshuri që po shpëtojmë. Lume a i që s'ka hy, as nuk kështë afruhet e ajo anije. Anija e Dramës ka marë fund, është mbyllur, dhe mjera i, mjata analist, pseudo-analist, pseudo-opinionist, që lujnë edhe rolin e prokurorit, edhe gjyqtarit, edhe që bëjnë, flasin edhe për shkencen, flasin edhe për politiken, mjerë ata, sepse një ardhme, ata nuk do kenë as në rrugë një të pështetur nga qytetarët. Të gjithë në mitin, 26, kjo është ajo rëndësia më e madhe dhe rrugën, të majtë të djashtë çdo qytetar që ndjen veten, qytet e Brezirit, qytet e fëmia, të rinia, që arsimi është një sekretar, po s'kemi kohë tash të flasim këtu, për rekrutuar në arsim, ipen me denë 10.000 euro për part-time, për full-time ipen denë 50.000 euro, pjesa tjetër pasaj, se si divizet, studentet, brezi fundit pasaj, brezi tret, që është katastrofë, mbi 600.000 janë pensionistë, nuk mund paguin as dritat, në një kohë, kur këtu janë me miliona që akullojnë, që të nafta, që të mështë... Dhe da gjithë që oligarkët shqiptarë me në krye, ishtë pusheta shqiptarë, ka 56 miliard euro në Shqipëri, që akullojnë, e konfirmuar, e konstatuar nga FMN-ja, nga organizatë ndërkombëtare, dhe bota ndaj është e kapurforë, sepse këta gjyqtarë që janë në vetinë dhe këta politikanë kanë 56 miliard euro. Qoftë jashtë, qoftë brenda, qoftë murosur në perspektivë. Tani detyra e çdo njanit është, e çdo triu, e çdo plaku, burri, gruaje, fëmije, që shpinë shtëpi, të takojmë çdo njeri që e don Shqipërinë, çdo njeri që e don të jetojë në Shqipëri, çdo njeri që e don vlerën, që ka shpirtin për të bërë diçka për brezat që do vinë, që ka vizione, që ky Ballkan, kjo Shqipëri, ky kom, pa kufi, dhe paqes universale, të jetë një Ballkan i prosperët dhe kombi shqiptar të jetë në vlerat që i takojnë
pavarësisht kësaj periudhe shumë të errët që ne po kalojmë. Falënderoj që jeni. Faleminderit. Ne do të rishikojmë si që me ashtu me min, me këtë njerëz që prosperitetin, lirin, demokracin, harmonin, për edhe të bashkëtesën e embel fetare që ta, e ka adrenalin të gjahut tia. Faleminderit për mëndje.